Jemi rikthyer, jemi rikthyer. Edhe këtë javë do të dalim nga studio me diçka tepër të veçantë. Në këtë javë ndodhi një mrekullia, mrekullia vet bile kam dëshirë që ta them, sepse u mbajt një koncert në sallën e AMC-s, në Kastriot, Obilic, nën organizimin e ambasadorit shqiptar, Qemail Mingjozit, dhe tamam nostalgji, ndodhi rikthimi në kohë e në nostalgji për 40 vjetë, por me të gjithë ata artist që në realitet tinglojnë si nostalgjia, por janë mrekullia vetë, nga se edhe në këtë mosh erdhen me zërin e tyre të jashtëzakonshëm, e brillant, me pikat veçanta, me pika markante, që i shquajnë ata si hite në për vite. Si të tillë, neve kemi regjistruar disa biseda me ata, momente të koncertit, dhe kjo do të jetë një diçka shumë e bukur për ju, për të gjithë ata që ndjekin këngëtarët e rangut si Luan Zhegu, Liliana Kondakçi, Irma Libohova, Ermira Babaliu, Kozma Dushi e të tjerë. E ndjekim bashkë. Ka një muaj që qyteti i Prishtinës po priste yjet. Po priste artistët. Po priste koncertin e saj. Tamam si që ishte tituluar këj koncert, pra nostalgji. Po kush janë ata? Janë artistët të mëdhej që po ktheheshin pas 40 vjetësh. Ardhja atyre ka histori. Dikur e dikur artistët nga Shqipëria mëm zvinin do, se na kishin darë. As artistët e Kosovës të shkonin do. Kishin kënduar anë këndë botës, por jo në Shqipërinë e tyre. Dhe bashkë si në legenda, sonte u kthy nostalgjia e gjallë, me artistët e saj të mëdhej e të gjallë. Luan Zhegu, Liliana Kondakçi, Kozma Dushi, Irma Libohova dhe Ermira Babaliu, bashkë me orkestrin e këtyre, kthejnë sonte një botë, një realitet. Një realitet artistik që gëlloni gjallë në zemrat e në shpirtrat tanë. Këngët që i këndojmë e i shiojmë, këngë të jetës sonë. Ambasadori energjik Qemail Mingjozi është autori dhe kreatori i kësaj mbrëmje magjike. Ambasada shqiptare në Kosovë e jashtëzakonshme. Dhe tamam sikur po përgatitej një koncert, çdo gjë ishte gati. Dhe festa filloi. Edhe ngjyra është shqiptare, edhe fryma, edhe emocioni i saj. Luan Zhegu ja thot si në ditët më të bukura. Zëri i tij është këtu. Fatima, jam këtu me Luan Zhegu. Isha kaq, për të cilin e kam thënë. Në vitin 1978, po vdisja me marrë një bilet, me hy dhe me i pa. Ata që ishin, erdhen, mbeten, vazhduan të rjetën, të jenë motivi ynë më i mirë që të meremi me këngën e të jemi në botën e këngës. Luan, mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta dhe ju falenderoj shumë për fjalët. Kjo ishte me vjetën një çfaqje. Vetëm titulli i saj më emocionoi jashtëmasë, nostalgjia, sepse më rikujtu, domethënë, gjithë ato vite që kam qenë mi fjalë në Kosovë dhe mbas 40 e sa vjetësh unë vi prap, domethënë, ja çfaqje këtu. Më duk si ishte hera e parë, domethënë, që po ipshe çfaqje në Kosovë. Aq me emocion kam qenë mi fjalë. Gjithë këto ditë, s'është puna, po gjithë këto ditë edhe kur isha në Tiranë, rrisha me emocion, bilet edhe të shtëpis më thoshin, po çfarë ken? Nuk më zëjtë e venim, i fjallë, luja në, shko këtu, shko këni. Ja, po ti ke qenë Kosovë, të shumë, pëse ke emocion, ka që? Kisha shumë emocion, artistet të beto. Artistet me emocionin sigur i filloj në gjithdo paracitje. Po. Pa shka që në Kosovën, të cilin, e ju e shijuat, na solët këngët dikur, pas ta i sigur na mbajtën të larguar, po kënga juve dëpërtoj, fejqit, dëpërtoj, po. Luan Zhegu me gjitha ato këngë hite, u bë në realitet motivi ynë që edhe ne të këndojmë. Faleminderit shumë. E këndje këte? Po, kanë ndjerë shumë. Sepse edhe kur vishin nga Kosova, më tregonin, dhe më ipshin lajmet ndryshme, dhe unë zemrën më bëjde malë.
Në më dhënë, ajtë shumë të nagjisha. Që ishim rritë edhe në këto, në portalet ndryshme, në më të që kam hapë në një faqe fan që kam, edhe më shkryjnë, në më të fansët të Kosovës, që më shkryjnë e në thënë, të kam dekë që 6 vjeç, në më kam qenë, në më me prindit e mi duke të panë në që faqe, në fjallë edhe, prapë ndjenjë një knajsi të jashtë zakonshme, edhe më bëhet shumë qefi, dhe i falenderoj nga zemra shumë që më kanë dhënë me mirë duhet rëkitja. A dini që jini ajo ndërpjesët më të bukura të mozaiku të këngës shqiptare, asaj piramides bukur që na keni ndërtu dhe. Fjale nostalgji edhe i shkon, po për mua do më thanë nostalgjia, nëse mund të qëtë, nuk më duket si gjë vjetën, më duket si gjë re, se kënga juaj erdi, mbeti, vazhdoj dhe e patë dhe vetë se si këndon gjithë sala me ju. O, e vërtet. Ajo, është shumë e vërtet. Po shumë edhe ndjen emocion të jashtë zakonshëm për këtë. Dhe këtu që ndronë edhe ajo bukuria e artit, e artistit, që merë gjithmonë në dorë të rëkitje, dhe shpërblimi, si thëmë fjarës, me i math sot për njëri unë është dorë të rëkitje, përdojnë të klasë për artistin, janë dorë të rëkitje. Vedëm dorë të rëkitje. E ku të gjonë dhe të rëgjitjet edhe alo, ty të dhe gjonë, ja. Falenderit shumë, Blan Zhegu, sa bukur ishte që ju kishin sonte këtu. Falenderit. Gjithë Kosova sonte ka frimu me ju. Falenderit, shumë falenderit. Falenderit nga si ajo, do të vishë në da unë njerë. Pa tjetër, pa tjetër. Me pa tjetër. Lilana Kondakçi, ajo Lilana e viteve të hershme, si një të ndafil në duke e në zi, është këtu. Ky koncert po quhet nostalgji, në realitet është realja, është e sotmja, sepse këta mbeten për jetë jetëve në zemra tona. Kur erdhe për herë pa Lilana në Kosovë? 1978. E kujton si emocion? Pa tjetër, ka qënë një eksperiencë kryevepër, sepse erë vajtën prapë 79-ën, dhe një pritje madhështore, qoftë nga publiku, qoftë nga artistët e Kosovës, Nexhmia, Madhja Nexhmie, Shahin Derja, Sabriu, ka qënë ai Palaska, Gazmen, ka qënë ai Picuri, popullore. Edhe për plot të tjerë. E shpresa Berisha, shpresa Gashi, që i dua shumë. Më kanë ngelur në mendje, do të them një pritje madhështore, jo se kam përjetuar në provende të tjera, po me të vërtet ka qenë një mrekulli. Do të them se the vetëm unë, po gjithë kolegët e mi. A e di se që nga ajo kohë, e në vazhdimësi ne të gjithë i këndojmë këngët tuaja. Pastaj kaluan disa vite që edhe unë ndërprej ardhja juaj këtej, po a ndjenit që ne po jetojmë me këngën tuaj? Nuk mund ta mendoj që ju jetoni me këngët e mia, por derisa ju nuk bët një ftesë që unë të vijat këndoja bashkë me ju. O, ftesën gjithmonë e ke pasë, edhe do ta kesh. A e dini që a i zëri juaj i theu kufit dhe vind të ne më i ëmbël se çdo gjë në këtë botë. Dhe na mbajti të gjallë bashkë tamam që të mbesim shqiptarë. Edhe që kur isha para disa vjetësh, kënduam të gjithë së bashku, do me thënë, të gjithë e këngët e mia i dinin, s'ka gjë më të bukur. Unë shpesh e këndoj valcin, edhe kur këndoj, unë ju shoh gjatë kënduarit, ju shoh gjithë juve në skenë, ju që në asollët thjeshtë valcin e lumë të rizë, valcë, e që vazhdo në të betet edhe në ditet e sotme. Kur erdhe pas vitit 90 për herë parë në Kosovë? Unë kam ardhur pas e mbas, kur u qlirua Kosova, kam ardhur kam kënduar. Kompozuar një këngë enkas për Radim Jasharin nga kanto autori Luan Zhegu me tekst të Gjok Becit dhe doli një mrekulli shumë bukur. A kur po gjirohi një film? Onë sante e kam qujtë këtë pjesë të bisedes me ju, kur po organizohi një koncert? Ka që mirë pritur në Prishtin? Apo ndjesh mirë sante? Shumë mirë. Besoj se do kujtojt në njëri nga ju prapë të natresi për një koncert tjetër.
Ikonat këngës dhe ikone bukuris Lelana Kondakçi, faleminderit, do të jesh së shpejti në emisionin tim. Të gjithë e presin të gjë. Faleminderit, me kënaqësi. Si è assurdo, ti può fare si parta su, io non le cede e ne perderò, sai la meglio di assurda, e di io sul suo orgasmo, e ne cagna e di fortita, ti chi fa nulla forse su nulla soi. Kozma Dushe, beratasi që aq shumë në dha në këngë e në artë, si e lëzërin në momentin e ti më të lartë. Kozma Dushe, këtu 20 vjetë më parë fillova të dëgjoj muzikë, edhe të mësoj muzikë, e të mësoj këngë, edhe për ju shë mësova, mirëse erdhe. Mirëse ju gjeda, dhe ju falenderoj shumë për intervjisen e shkënaqësi dhe për mua që të takoj, se në vjetore të festivaleve ikim shpet e shpet, jo prova dhe ato dhe nuk takojme dhe nuk rrim do të po. Sonë dhe i shkënaqësi që të takova, sinqerisht. Ta kam dhije kur të kam përsjel në përmjet ekranit Kosovës, emisionin që drejton ju bashkë për zonjën tue, këngëtaren e madhe, Mirje Brahen, dhe emision shumë i bukur, me emocion, me këngëtar shumë të mirë, me orkestë shumë të mirë. Faleminderit shumë po, për t'ju lavdëruar se na bët këngëtar, zëri juaj, kënga juaj, erdha unë sonte o Kozma. Faleminderit, na respektove. Për herë të parë ke në Kosovë? Për herë të parë, s'kam qenë asnjëherë, s'kam kënduar asnjëherë, s'kam marrë, po unë nuk i fal vetë asnjë gjë, pak të të vija si vizitor. Po punët tona i kanë dhe i këte edhe vetë këtë radhë, shkoj këtë radhë dhe nuk kanë kaluar vite, kuptonë me gjithë atë, kam qenë nga rëpo, si njëri që fjallën unë do vide për kërëjsi me familje të time për qef. Plus pasaj edhe në një vend dhe një kur djetë jemi të gatshëm, e kuptonë. Po ju keni qenë gjithmonë këtu me zërin tuaj, me këngën tuaj, e keni ndje këtë? Po, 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 ati kam takuar dhe shumë miqë Kosovarë në Shqipëri, në Tiranë, ku do dhe në Durrës, ku do, këpëton, edhe Kozma Dushe dhe i këndojmë këngë të tua dhe jemi lindur, dhe më dhe jemi rritur me këngë të tua, ja. Si të mijat, Luanit, me ratë kolegëve të mijat, dhe ndje një kënaqësi, një satisfacion shpirtëror, e the me shpirtë, e këpëton, i din dhe i këndojnë këngë, shumë bukur, bile. Sonte një emocion i veçantë, ha, në këto koncert. Unë sot kisha shumë emocion, të them të vërtetën, asnjëherë s'më ka ndodhur një të dimë, ndoshta që vide për të parë, edhe seri si kur miku, mund ndalua, e kupton, kisha siklet, po thash me atë tash, ti je profesionist, Kozma, nuk duhet të dridhe në gjunjët. Me gjitha dhe u përpoqa dhe unë këndova me shpirt dhe spektatori që i mrekullushëm, shumë i mirë, intelektual të gjithë kisha dhe muzikant dhe artist dhe njerës të thjesht, po, unë më kam betur në mendjen time sot një emocion shumë veçantë në këtë mbremje dhe në këtë koncert shumë të bukur, me kolegët e mi. Edhe juve kënaqësi që ju takova. E këshim prit ka herë të koncert e di, se në asole emocion, në asole atë ndjenjen, atë ritmin, atë valën e dashurisë madhe që e këshim për Shqiprinë mëm, sepse duke e falendru asaj, mbetëm edhe ne, shpëtuam edhe ne, mbetëm gjallë në... Shumë është të bëfësha. Edhe ju i keni për qëtë këngët shumë të bukur, këngët shqiptare të gjitha tonët, edhe tuet janë shumë të bukur, a perla, dhe vëndë ka qeni gërshetuar, dhe mëndë, kënga shqiptare, ka jetuar, do jetoj dhe do të jetoj gjithë jetën. Kënga tona. Shqipëria ime, o fisnikja për migur, rjedhë në kënge ligjerime, balënare ta me flamur. Tjetër ka si madhë. Të bëfshat, të falenderoj në ajim, të bëfshat. Ishe kënaqësi. Të presim në Odeon, spektaklim është Odeon. Shesh i fjallës e mire këngës e bukur. Pa tjetër, me shumë kënaqësi. Pa tjetër, pa tjetër. Dhe unë për ju, ju falenderoj shumë. Suksese ju eroj shumë. Edhe zonjë, të besh shumë të falë, kolegës. Falenderit. E se mregullushme, prave qëtë vokalin e ka shumë. Falenderit, ishim bashkë në koncert dhe ishte kënaqësi të vjek. Walk on the top.
Irma Libohova, e cila në këngën Shqipe mbajti si një Amazon, si një Shqipon. Irma Libohova, e jashtëzakonshme. Mos më bëj më turta, shi se boll kam emocione që kam dalë për skenë. Irma Libohova emocione? Edhe na ima bazë emocione? Asë një herë, emocione të turpit e kam fjallë. Shumë mirë. Po ti je jashtëzakonshme, vërtet. Kaluam shumë bukur, ishte një mbrëmje. A di çfarë emocionesh na rikthyt më Irma? Faleminderit. Po skalohet asnjëherë keq këtu. Këtë gjithmonë kështu kalohet. Në realitet. Për mua që kam ardhur shpesh, se këtu kishte edhe nga ata që s'kishin ardhur. Unë që di këtë shtëpinë dytë, domethënë. Irma që e njeh çdo çelizë të këtij vendi, absolutisht, ha. Absolutisht. Në të gjitha format që këndon po sot. Koncert solistik, në gara, në festivale. Në dasëm, në diskotekë, në të gjitha. Po. Jashtëzakonshme. Tashi, edhe me zërin ishte jashtëzakonshme paraqitja juaj, Irma. Faleminderit. Faleminderit shumë, domethënë. Po nuk i zëri, sepse kanë ata tillë që pretendojnë të jenë këngëtarë, ata mbajnë kështu. Shika, do të vinë një herë në emision, do të flasim gjëra gjatë për zërin. Domethënë, thjesht zërin duket se është dhuratë e natyrës dhe e mamit dhe babit. Kështu që për zërin nuk, sigurisht nuk ka bëzojt, që t'jemi të pastër të qartë, nuk pi alkohol, nuk, do më thëmë flem, baj regjim, po një qitë në palese, do më thëmë, po këto po dhe që ti tregojmë një emision tjetër. Në lidhje me koncertin sot, do më thëmë, sot ishte, kisha shumë emocion, hiper emocion, dhe nga mënyra se si kam performuar, besoj që është lexuar ai emocioni im, po ishte emocion i bukur. A di si t'inglon paraqitja jote? Është ajo luftëtarja e parë që del i bje murit, e hap derën, e hap për të gjithë, tërhiqet, kthehet prapë, zgjedh situata, zgjedh spontanitete e jashtëzakonshme. Sa bukur flisni ju artistët. Është hera parë që po intervistoj kështu me mikrofon. Ishin të gjitha këto që thua ti, domethënë, dhe kur dalë në skenë, domethënë nuk kam limite, nuk kam kufi në kuptimin e mirë të fjalës, domethënë çdo person aty më duket shpirti im, domethënë ndihem e përfaqësuar me to dhe nuk ka se si të jetë ndryshe rezultati. Të faleminderit shumë, ishte vërtet emocion i veçantë. U kënaqëm të gjitha. E bukur është që krejt funi lulet i paskan sjell për lulën. Të faleminderit shumë, Irma. Faleminderit. A mund të përqafoj për Mirien? Unë të e ka përcjell koncertin vetëm okay. Tani është te makina, tu mbrit se kemi më lutur nesër herët për unë përqafoj ty, ti përqafoj atë. Po ti përqafoj, falenderoj shumë. Faleminderit. Do si jemi shpejt në dhe. Nostalgji në çdo notë e në çdo shkronjë. E cila mund të ishte fjala më e bukur për të përshkruar këtë mbrëmje si sa nostalgjia. Ermira Babali, Korçarja e plot fare, emri i hitëve më të mëdha e më të bukur në Shqipëri. E, kam rolin e gazetarit në teren, ha? Është hera e parë për mua dhe mos e çuditni për këtë gjë. Arap këmoj, syze zëmoj, sa shumë të dashuron. Ishte Ermira Babaliu. Faleminderit, jam shumë e lumtur edhe unë nuk kam fjalë të them. Kështu që ky rol siç duket lindi spontanisht për shkak të tërë kësaj bukurie të bashkimit. A di që na sollët atmosferën e bukur që kishim prit atëherë me shumë padurim. Ne kemi vujt, jo ta dëgjojmë zërin tuaj se dëgjonim edhe në mënyrë të fshehtë, por që t'ju shohim, t'ju prekim, ta përmes juve e preknim Shqipërinë më. Është një lloj për ne. A? Ju falenderoj, unë jam shumë emocionuar, shumë e nderuar që ndodhem sot këtu, aq më tepër në këtë rast Specially, se jam në Amerikë që ta dim, më shpëton ndonjë fjalë kështu që juve na morën në intervistë. Faleminderit shumë për këtë emocion të tërë këtë bukuri. Knasi, mrekulli që jemi bashkë. A është e harti kultura na mban bashkë? Na mban bashkë. Është ka fuqi të asnjëherë. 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 Asim djeve sonte?
Unë djeva jashtëzakonisht e nderuar spari, unë djeva jashtëzakonisht e emocionuar, sa do të themi një gjithë vockël që ishte në një moment, nuk e di emocion superlativ, le themi, pozitiv, më duke si kur po mi këtë zëri, një sekunde me ndova atë, po pastaj duket që mirë shkoj. Në këtë salë të bukur, të mbushur plot me njerës, me aqë energji pozitive, unë djeva e plotësuar. E kam patur ëndër një koncert të këtill, unë kam bërë dhe një disi më të vogël, po me këto përmasa, me këtë kualitet, ishte herë e parë dhe e shpresoj të mos jetë e fundit. E jashtë zakonshme, gjithë të ardhas kanë bërë rrugë që të vinë. Këtë do të thosha, faleminderit. Elmira, e ke ndje kështu kur ke qëndru në largësi, në fillimet e para, do më thonë që ka nga jote ka depërtuar ka thellë në shpirtin e këtyne ardarsve e njerëzve në Kosovë e jashtë kufive administrative atë. Ja, sigurisht. Unë me thënë drejtën nuk e dija. Edhe u kënaqa shumë kur herdha për herë të parë që isha në përgjithësi unë nuk njihem për modesti, po në atë rast unë ndjeva aq e lumtur, sepse është bukur, e para është ajo gjithë të tërë që të tërë kemi ndëruar që t'jemi bashkë, ashtu si shtatë. Dhe përsëri e para është që kur merë atë që ka sta ka pritur mëndja nga tërë kjo bukuri e cila ti ke dashur t'aj apësh, po nuk e di se zdua t'i themë më kufi, ishte e ka që një orë dhe këtu. Nuk di që të themë, nuk kam fjalë. Falenderimi për publikun, ju dua shumë, jam shumë e lumtur për këtë fakt. Elmira, ju si kur jeni me fatë që Zotit a ka dhënë zërin, edhe paracitin skenike, e keni kultivuar me vite me, por sigurisht diheni edhe me fatë për faktin që shumica e këngëve tuaja janë bërë hite. E po është një gjë, unë kam zgjedhur me qëllim atë këngë të serenatës, e cila bashkon, serenata nuk mund të këndohet vetë, serenata ka qëllim që të bashkohet në tavolina e tjere tjere. Unë jam kam betur me qëllim në këtë loj fildi, sepse ja, ku del, këto këngë këndohen në tavolina, këto këngë këndohen në mbase dhe në rulishte e tjere tjere, kështu që mbase dhe është, por u mendoj që dhe dashuria ime madhe për këto këngë, por dhe bekimi Zotit që më dha këtë bukuri. Janë këngëtarë të rallë që kanë edhe këtë fatë, që këtë tre këngë që tekst shkruës muzikë dhe interpretus fantastik me qenë krejt në vi, krejt me dhe, me qëndis ka që bukur jetën tonë aty që gjithmonë kur këndohet, ndjehet ajo që. Ndjehet, pa dyshim. Me thënë drejtën, këto janë një pjesë të këngëve që kanë ardhur nga vitet, nga Korça, dhe unë i kam kënduar që fëmi. Dhe më kanë ndihmuar edhe atin kurbet ku jam, sepse më shoqërojnë kudo, edhe dozdo ajo pjese Korçës, le themi, dhe Pogradecit janë aty në përmjet kësaj këngë dhe dashur pa dashur e qojmë këtë vëndin tonë, këtë malin tonë, këtë rënjët tona, na bashkojnë atje në kurbet. Korça jonë, Korça shkronja dhe shkollës, dhe arsimit, e kulturës, e artit, shumë falemderit. Falemderit ju. Moj korçare e plot fare. Falemderit.